mbërritur sot në Shqipëri, sipas amanetit të tij të fundit, trupi i të ndjerit Ibrahim Kodra, piktori të madh shqiptar, i cili u nda nga jeta në mesditën e 7 shkurtit 2006 në Milano të Italisë. Homazhet më të fundit janë bërë për Ibrahim Kodrën në ambientet e teatrit të operës dhe baletit, nga të gjithë personalitetet më të lartë të shtetit shqiptar: kryeministri Sali Berisha, kryetaria e parlamentit Josefina Topalli, presidenti i Shqipërisë zoti Alfred Mojsiu, si dhe mjaft të tjerë. Gjithashtu një varg i madh njerëzish, intelektual, miq, dashamirës, artist e të tjerë kanë nderuar figurën e këtij piktori të madh. Mbar kombi për ulet me nderim të madh para Ibrahim Kodrës, i cili meriton çdo gjë, çdo nderim, çdo respekt, i cili lartësoj aq shumë emrin e Shqipërisë dhe shqiptarve. Është një piktor që në fakt na ka bën nderin e të gjithëve. Me edhe në kritikat e të hujve ai është unik në llojin e tij, nxënës i shkëlqyer i Picassos dhe i piktorëve më të mëdhenj. Fjalët e tij që unë gjithmonë i kujtoj janë ato që të veprojmë dhe të punojmë sa më tepër për rinin e arshme shqiptare. Dhe për Ibrahim Kodrën, çdo qenje njerëzore ka qenë pozitive. Gjithmonë ka folë me dashuri shumë të madhe për çdo njeri. Dhe këtë duhet të nënvizojmë. Ai ka dashur qenje njerëzore. Trupi i të ndjerit Ibrahim Kodra do të varroset në Ishëm të Durrësit, pikërisht në vendlindjen e tij.